Mesazhi është i paruar kujtimi atyre që kanë jetën e tyre për çlirimin e vendit, dëshmorëve dhe herojve tanë legjendar. Çdo 5 maj ka rëndësinë e tij, apo ky 5 maj përkon me 75 vjetorin e çlirimit të Tadeut. Unë e kam thënë dhe herë tjetër, të gjithë kemi në një ditë lindje, të gjithë do kemi dhe një ditë vdekje, por do kalojnë edhe 100 vjet, edhe 150 dhe 200, ne këtu nuk do jemi, kurse këta këtu do kujtohen pikërisht në 5 maj. Pasi herojt dhe dëshmorë kanë një datë që është 5 maj, dhe 70.000 partizanët kanë një datë që është 29 mundori. I paruar kujtimi tyre. Si e komentoni mungesën e opozitës? Dhe e dyta, deshtë bëja një apel për gjithë pushtetin vendor, gjithë teritorin e vendit. Ky 5 maj, me kontributin e drejt për drejt të bashkisë Fierit, në plotësim të kërkesave të familjeve të dëshmorëve dhe të herojve, të komitetit veteranëve, ka bërë një punë të lavdërueshme, si që shikoni, me rikonstruksionin e plot të varrezave të dëshmorëve. Do të kërkoja të gjithë atyre që do të kandidojnë për zgjedhjet e 30 qershorit, që në shembullin e Fierit, brenda vitit të parë të mandatit të parë të tyre, të bëjnë të njëjtën gjë në gjithë territorin e vendit. Për sa i përket të tjerave pasaja, do ju lutem t'i kursejmë ju pyetjet dhe unë përgjigjet, me qëllim se çdo pyetje tjetër për këtë datë, për këtë ngjarje, dhe çdo përgjigje tjetër për këtë datë, për këtë ngjarje, do ta bënim pis gjakun, heroizmin dhe patriotizmin e atyre që dhanë jetën për çlirimin e Tadeut. Faleminderit shumë, gjithë mirë.